Bukurën. Fakti kështë shumë e rollë që në një event, me mbajt një event ku bëm bashkë ata që nga bëjnë kështu me u dukë. Tunisë dhe Pristaloni që kujtesit për duken në emisionin tonë, edhe këta ka rritë një siles italian që mi mbletë rrëth 400 frizarë në vendin tonë dhe me realizu për disua dhe trajnime të ndryshme në lidhje me flokun edhe të bukurë në generale. Po me folë ma shumë për detaj, të kemi në studio Kreshnikun, i cili është drejtor prej MA Kozmetikut. Kreshnik, falim deri shumë. Vendes dhe juve për ftesën, respekta. Po shpesoj shumë që nuk kom jahuq me shqiptimin e emrit të silisi, Giovanni Rinelli. Giovanni Rinelli. Buonasera. Mirnoma. Faleminderit shumë që keu ardhur. Qysh me ton italisht? Grazie, benvenuto. Grazie a voi per questo invito. Faleminderit juve për ftesën. Sono contento di essere qui in Kosovo. Jam shumë i nderuar që jam këtu sot në Kosovë. Grazie alla MA Cosmetics. Falenderoj shumë edhe MA Cosmetic. Siamo venuti qui in Kosovo per portare un po' le novità che noi di Ensaward kemi ardhur në Kosovë për të sjellë të rejat nga kompania e Ensaward. Ogni anno cerchiamo di ispirare i nostri parrucchieri. Dhe çdo vit përpiqemi që të inspirojmë, të frymëzojmë parrucchierët tan con nuove tecniche di colore. Me teknika të reja të ngjyrosjes abbinate a novità di prodotti. Të përshtatura me risit e produkteve të cilat të sjellim. Edhe prej silisit që na tregoi misionin e kompanisë dhe brendit cilin e përfaqësojnë, e kemi Suara Dervishna, e cila do jetë zëri i ti faktikisht në edicionin sotëm. Suara, faleminderit shumë që ke ardhur. Faleminderit juve. Shumë kënaqësi me ju pas në studio. Kreshnik, atë nisim pak me misionin e MA Kozmetikut. Çka është kretë esenca edhe fakt me folë edhe për eventin, diçka shumë e bukur që ka ndonë në kretë qytet. Po, faktikisht MA Kozmetika është një kompani e cila vepron afër 20 vite në drejtimin profesional të parrukjerve, duke vazhdu me u avullu dhe me përparu dire në atë piken ku tash parrukjerët veç e dinë që të MA Kozmetika gjithmonë kanë me posë risit që parashiten në botë. Pra në Milano para një muaj u parashit koleksioni bifluid dhe ne tash e sjedhem dhe më thonë në Kosovë të parrukjerët tonë. Afërsisht 150 vetë dje edhe sot 220 vetë kanë marë pjesë në trajnimin intenziv. Arsyeja ndore sepse për kërkesa shumë e madhe dhe i kemi ndonë në dy ditë. Një dy ditë lodhshme prej mëngjezit në orën 10 deri në orën 6 intenzivisht të trajnim. Pra, besoj që edhe ne si Kosovar kemi mundësi tash të shohim ato që ka i ofron bota moderne Milanoja ose pjesët e vlojat botës. Fakt, sa arme letë nga drëgojnë stilistit, që shpoj duke të Prishtina, fillimisht, edhe njërës të këtonë? Prishtina e la gente qua, che è l'approccio. È una bella città. Atëra, Prishtina është një qytet i bukur. Ho trovato tanti miei colleghi molto interessati. Kam gjetur, kam njoftuar gjithashtu dhe shumë kolegë të mi shumë interesant. A le voglie di novità. Të cilët kanë dëshirë gjithmonë për të rejnë. Ho avuto un bel feedback. Dhe kam marrë një feedback shumë të mirë. Me krasu me Milanon, përkohana e të bukurës, përka moda, jemi në trendin e një. Paragonando con Milano, come la bellezza, come viene vista. Kreshniku, po që është ashtu, mura përgjigjen për Kreshnikut mja. Kreshnik, sorry, dhe dice, mi sa ke prezu gja la risposta da lui. Abbiamo, diciamo, hanno voglia di essere ispirati, no? Atëra, normalisht gjithmonë është ajo nevoja për të qenë të frymëzuar. Diciamo che noi in azienda cerchiamo sempre di creare un po' nuove tendenze, nuovi colori. Dhe ne si ndërmarje gjithmonë përpiqemi të sjellim tendenza të reja, ngjyra të reja. E quindi io dico che un po' tutti noi parrucchieri abbiamo bisogno di ispirazione. Dhe mund të them që të gjithë ne parrucchiert kemi nevoj për inspirim dhe jo vetëm. Non solo parrucchieri kosovari, ma anche noi italiani. Dhe jo vetëm parrucchiert kosovar, po edhe ne italian. Un po' i parrucchieri di tutto il mondo. Pra janë është kjo fryma e parrucchierve të të gjithë botës. Comunque, la novità di quest'anno è nella nostra collezione B-Fluid. Me gjitha të ereja e këti viti është pikrisht koleksioni i ri i quajtur B-Fluid. Abbiamo creato delle nuance, nuovi colori. Kemi kriuar ngjyra, nuanca të reja. Che miscelati tra di loro o contrastati tra di loro të cilat përzira ndërmjet tyre
dhe të, të ndryshme. Në, riescono a creare nuovi colori, në, trendi. Në nuanca, krijojnë trende të reja. Bifluid, kjo që kam pojnë, Bifluid, tregojna pak për misionin e kësaj, që ka mund të me trejke dhe ngjyra që mund të me u kombinë? Bifluid, e quali sono i colori che lo distinguono? Allora, il concetto di Bifluid... Atera, un concetto di Bifluid? Abbiamo cercato di capire il movimento che c'era nell'aria. Atera, jemi përpjekur të kuptojmë se cila është fryma që posilet në aer. Abbiamo visto un po' questo... miscuglio di modi di vestirsi. Kemi par këtë kombinimin apo përzierjen e mënyrave të të veshurit. E modi di esprimere il proprio modo di essere. Dhe mënyrat e të shprehurit të qenjes të personave në kohët e fundit. E quindi ragazzi che hanno incominciato a usare smalti per le unghie. Dhe kemi të ri djem të cilët kanë fillu me përdor lakun për fan. Ragazze che usano un po' abbigliamento un po' maschile. Apo kemi vajzat të cilat përdorin veshe, veshmbathje të stilit maskullor. E quindi ci siamo fatti una domanda. Dhe pastaj nga kjo ka lind pyetja. Ancora senso distinguere ciò che è maschile e ciò che è femminile. Më thana, ka akoma sens kuptim që të bëjmë dalimin se çka është femrore dhe çka është maskullore. Ed è proprio la generazione Z, la generazione New Generation. Dhe pikrisht është gjenerata e re, gjenerata Z, che ci risponde e cila na përgjigjet con questo suo modo di essere. Me këtë mënyrën e shprehjes së tyre. In maniera più fluida, quindi në esprimere mënyrë, la proprio modo di essere, la mënyrë, propria bellezza in maniera fluida. Në mënyrë më fluide, më të rjedhshme. E bukur, fakt si misioni i bukur, tash po shpresoj shumë. Sembra bella come missione, spero molto che. Ciò kam akseptu mirë edhe edhe verrà accettata bene anche dalla massa. Sì, diciamo in Italia ha avuto un bel riscontro. Mund të themi që in Italia ka pas një qasje shumë pozitive. Anche qui i nostri colleghi dhe... in Kosovo hanno apprezzato anche molto bene la nostra collezione. Dhe edhe përmes kolegëve tonë në Kosovë kemi pa që është vlerësu pozitivisht ky koleksion. Abbiamo questi contrasti di colori, un rosa delicato e un rame kemi, delicato. Kemi këto dy ngjyra, nuanca të reja, është roz apo pink i lehtë dhe bakër. Che saranno i colori trendy per le l'anno 2022. Të cilat do të jenë ngjyra trend për vitin 2022. Interesante, fakrisht ne tregona pak për produktet e Moakut. Vizioni i saj, krijtë esenca e këtyre produkteve dhe çka përfaqësohet. Okej, duke pas parasysh që 20 vjet veprojmë track, kemi sjellë çdo herë produkte inovative që janë me standarde ISO. Pra standardi ISO është standardi më i lartë evropian i cili prodhohet. Në këtë rast që 4 vite me këtë brendin që përfaqëson edhe ky tekniku italian Helen Savard, kemi arrit me prunë me sjellë në Kosovë konceptin bio, që është koncept 100% bio të produkteve të flokëve. Pra, miro pranu në Kosovë, kemi pas fillimisht dhe vështërsia, më tashën bo 5 vjetë, gjithdo ditë, për vetë fjalla që të kalzova kanë qenë 220 sot e 150 dje kjo kalzon që i kemi diku afërsisht 400 artist që e dojnë botën e re dhe dojnë me hecë në hapa për para. Dhe normalisht ne gjithdo herë kemi synim këta, me si edhe në trek, diçka që ka s'ka të regu dhe që ka ofron diçka cilësore. Sepse bio në ndim shumë, po bio me konë me ISO standard është probleme gjithë. Normalisht duke pas parasysh që ne nuk ndalim edhe me këto, me të qeshore organizojmë edhe një seminar tjetër prapë me një italian Filippo Seppen, i cili vjen për Extation, tash është bëhet trend me i ngjit flokët në për parokeri, pra e si edhe pranë para publikut kosovar, Filippo Seppen një ndër artistat më të mëdha italian për Extation. Në fakt, letë nga të regojë si lisi për arsyen, këto dytet këto, sa ka qëndru, ka qenë dytet trajnime, apo jo? Qësh ka shku krejtë dhe... Që e këtë dy gjorni di... della sua presenza, della presentazione. Ma è andata molto bene, guarda, siamo contenti veramente. Sto molto bene, donna Kuptova, ka shku shumë mirë. Ka shku shumë mirë, Sì. Siamo stati, sono stato veramente accolto molto bene. Me të vërtet kemi kam qenë pritur shumë mirë. I colleghi hanno sono stati entusiasti di vedere questi nuovi colori. Dhe kolegët me të vërtet kanë shpreh interesim për të parë këto ngjyrat e reja. Cosa importante anche hanno appreso anche. Diçka më rëndësi është që kanë kuptuar.
i nuovi prodotti. Cioè kanë kuptu produktet e reja që kemi sjell. Altamente performanti. Cioè kanë një performancë shumë të lartë. Che proteggono il capello. Cioè mbrojnë pra pikrisht flokun. Quindi hanno acquisito informazioni. Pra kanë përfitu informacione. E se un professionista è informato. Pra në qoftë se një profesionist është i informuar. E anche è più sicuro di sé, no? Është edhe më i sigurt për veten atë për punën. Edhe ma i kujtashëm për klientë. E anche molto più attento al cliente. Infatti. Në fakt. È vero. Pikrisht. Può anche dare una consulenza più mund t'i jep edhe një konsulencë më profesionale edhe klientit. Nëse kështu më shtu, në fond, kompania që e përfaqësojmë, fakt që e përfaqësojmë zotënia, ka produkte qaq cilësore, sa që flokun detalisht nuk dëmtohet asnjë pikë me produktet që i përdorim. Këto parokjat që i përdorin këto produkte, edhe nëse i përdorim fakt këto produkte, kanë me pas një avantaj për balë parokjerve tjerë, sepse i kanë mundësit me i pas do produkte që nuk e dëmtojnë flokën, se që edhimi kryesori, kësaj kompanija është mbrojtja strukturës flokët. Po, Suarit, të në tregojnë, se Suarit, në fakt, ajo qelësi që me rujtë flokën edhe me pas një trajtim të mirë një parukjarë për klientën. Di avere un buon capello, cioè che un parrucchiere può utilizzare per avere un buon capello. Questa domanda è semplice rispondere. Atëherë, në kësaj pyetje është thjesht i përgjigjesh. E avere dei buoni prodotti. Është përdorimi i produkteve të mira. Avere un'azienda. Të kesh një ndërmarrje. Te garantisce proprio la qualità e la sicurezza dei prodotti che garanton cilësinë e produkteve. Che usiamo, sia per quanto riguarda noi professionisti che li usiamo principalmente. Si produktet të cilët ne i përdorim si profesionist. E sia per le nostre clienti. Po ashtu dhe produktet të cilat ne i ofrojmë klientëve tanë. E Helen Seward, noi di Helen Seward possiamo ambire questo. E Helen Seward ofron pikërisht këtë. Po, e tha që është ndoa shumë i lumtur me bashkëpunimin këto që ka pas, që ka dokt energjia parukjarve në vendin tonë, nga që ka përtjeli në mërë gogjatë madhë. Kome, kome vje se mbratë l'energjia dhe i nostri parukjeri, visto che avete lavorato... Ndjekja, trendeve ndoshta edhe krejt... Anke la seguire i nuovi trend, kome... Ho trovato molto curiosità da parte dei colleghi del Kosovo. Kam hasë shumë kuriositet nga ana e kolegëve në Kosovë. Hanno voglia proprio di crescere. E sho që kanë dëshirën për të rritur. Sia a livello di professionale. Sino a livello professionale. E sia hanno sete di novità. Pra kanë etje për rrisin. E questo è un sintomo positivo. Dhe kjo është një simptom pozitiva. Proprio per il pubblico. Pikrisht për publikun që... Quindi le persone si possono affidare volentieri. Personat mund të t'i besojnë pra këtyre... Ai profesionisti parrucchieri kosovari. Profesionistve kosovari. Po, i përmajnë di pikat e forta. Tash, si e dlajnës mi zgjejt tre pikat forta të parrucchierve tonë. Qka mund t'i me thonë që i mungojnë Kosovës në këtë fush? Allora, secondo lei, cosa manca il Kosovo? Cioè, se può identificare tre punti? Ma... Tre pika kryesore, jo shumë. Almeno tre punti principali che a lei... Ma in generale? Në përgjësi? Në përgjësi. Ta ma në këtë fushën e të bukurës kujdesit. Proprio per il bello, come viene trattato, come viene... Devono avere un attimo più attenzione, ecco, essere un attimino un po' più meticolosi nello svolgere magari më të kujdesshëm, do shte kujdesi pak moj i lartë alcune attenzioni nei lavori gjatë zhvillimit të punës. Ma questo io so sicuro che poi l'importante è avere la voglia. Atëherë më rëndësi është që të kenë dëshirën, vullnetin për me hecë për para, me mësu. Na e thonë kryeshek njëti mirë mi aftën, e? Po, veqë njëti mirë mi aftën nuk është, sepse ne përmën fashë 20 vjetë dhe përmi eduku këta frizere kemi qu në Itali me 10 raherë, i kemi qu edhe në përvendet tjera të botës, kemi qu në akademijat në ndryshme, pra kemi frizere shumë të mirë që kanë eksperiencë dhe din përmi përdor produktet edhe me rujtë strukturën e flokët. Po ka edhe shumë parukjer tjerë që nuk e shojnë të arsyshme, por sot e mira është që interneti dhe gjdo gjo e jep me kuptu që sot njerëzit din, edhe klientit din, nuk është mos i përpara.
Tash edhe klienti din, edhe ti ke mundësi me zgjidhje të mira, kush punon, thon me MAC kozmetikën në produktet e Lens Awardit, besoj që edhe i rritet puna dhe forcohet. Kjo është ideja. Okej. Unë ju falenderoj shumë nëse sa ka mbetë diçka tjetër për më shtu për. Asnjë gjë, falenderojmë ty. Faleminderit edhe televizor 10-shin, jeni të mrekullueshëm. Na faktikisht sot kemi qenë gjatë ditës me përsëllë eventin, po nesër kemi transmetuar detajet se çka shku krejt procesi atje, më po edhe